Në fakt, kjo ishte edhe një nga argumentat le të themi që ndosha me interes në emisionin 8 pa 5, që ne kemi në dritare të vë, dhe ishte një retorik interesante, sepse thuhej që ka shumë kriminar, kriminell shqiptar në Angli, mos ndoshta është ashtë vëndi që po i tërhej, sepse pse vinë atë herë pikërish në Angli? Pra ti kryon kushtet e duhur, ndoshta që këta kriminell të vinë të këty, mm. kjo nuk është fa i Shqipëris që A Anglia kryon kushtet që shqiptarët shkojnë atje dhe të bëhen kriminelle të theme. Po, po, po um, unë un, un jam nga Anglia, unë jetoj në një, një qitet Bristol, për mm -hmm. shumë vjetë, dhe unë un ecën në rrugë, edhe është në malë për një, një, një djali i që mobile. Mi thikë, mm -hmm. dy herë, kam problem. Por e cënë, po, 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 është nëma gjithë, shoqë dhe shoqë kërim në Anglinë, ka problem. Me dy herë, që mobile dhe, mm -hmm. dhe leket, mi myth, thikë, është normal në Anglija, ka shumë problem me krim në rruga. Në Shqipëria? Nuk ka. Nuk, nuk të ka ndodhur, asë një jo, në Shqipëria? Jo, unë un, un leviz në gjithë të ranë, u tre në minë, tani jo, sepse kam në vajzë dhe unë gjumë në rënë të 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 në naten, pë, Nuk no ka problem. Okej, okay, ka problem. Ka, ka, pro, ka problem me krim. Për jo si qendrë e një qetet një Anglija. Edhe qeveria... Qeveria e Anglish do, uh, they need to focus mm -hmm. on the problems in their own country before they come and start criticizing Albania. That's what I think. Ju përmëndët që lëvizni në gjithë tiranën dhe dua të akaloj në një aspekt tjetër. Uh, di që kjo lëvizja në gjithë tiranën ka shënë shumë efektive, sepse keni pasur le të themi dhe një ndryshim shumë të matë në peshë. Juve jeni maratono po e quaj, pra jeni pjesë e maratonave për i shumë koshë, But... dhe kjo ju ka ndikuar pastaj edhe në shëndetë. Pse uh, kjo interes në maratona? <laughs> um, okay, when unë të vogle në shkollë, unë nuk e mm -hmm. pëlqen vrapoj, nuk e pëlqen aske që, dhe thot me edukator, unë nuk do vrapoj në klasë, sepse unë kam as, asmatik, mm -hmm. po nuk është vetet, po, nuk është vetet. E, po një vjetë gjysë për pare, është një pandemik, dhe rri mm -hmm. në shpi, jo leviz, dhe unë kam shumë kilo, edhe kam problemi tensioni, edhe në zemë, dhe doktorisht të të, Dhe, e, është shumë e gabim, sepse ti e 35 vjeqë dhe e ka shumë problem dhe ti e shëndosh, pishë të gare, i si gjithë, i ti do lëviz 5 km në ditë, vetëm ecën e ka nuk ka problem, ka li qeni ik, etës, shpejt, shpejt, shpejt. shpejt.